go, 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 go. Tick, tick, boom. Herë drejt qërë dhe ju, qa zirin? Hec e drejt ti. Qa është? Hec! Hec e drejt. Ik ma janë deti. Ik ma ti. She, she. Ore dreq. Hajde, hajde. Ik ti më ik, ik andit. Kau, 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 kau. Ja. Ik andit. Kandit. Hec andit. Hec andit. Hec andit. Ik andit. Ku e ti lëku? Ur, kështë në të. Që si zihen atare, ue. Oh. Ua, paj. Kare. Ka njerëz që jetojmë me punu. Një më s'ka lidhje. Duhet me gjykon atë pjesë, po. Ja, nothing. Po ke bo zhurmë, ma, ke ndezë motorin. E. Ke bo zhurmë gjuhë, da. S'ka gja. S'ka gja. Me ndalojt është. Kush e di se qa. Gjumë është, pa. Punë të stalla ja u kreva unë të gjitha. Sinqerisht e kom Andrea, sot, sot e ke ditë pushime. Ja? Sot do ta jap kështu ditë pushime, s'do të ngacmoj, se kam ditëlindjen e djalit. Për qa? Po them, po hajde ulu këtu, o burr. Për qa do ma lësh ditë pushimi ti? Nuk do të ngacmoj, se e kam ditëlindjen e çunit dhe s'kam nerva. E kam kështu ditë feste për veten time. Kështu që hajde nesër do të ngacmoj po ashtu, taksira. Sot është kështu. Është I vazhdo gri vlla. Off. Jepi gri. Gri ti gri. Ja thuaj. Vend ta shijoj ditën se ka ditën e bukur sot, jo më vlla. E shijon duke më ngacmuar mua. Ça t'i bëj unë? Unë jam terezi time. Po? A kam fajën? Po, po kanë shikoja punë? Po që ai e ka ditën e çunit dhe merret me mua. Merret drejt, shijoje ditën, mendo gjëra të bukura për çunin, sikur të ishe jashtë me ta, të festoje. Eh, erdhi këtu. Në? Jo, me Rikun. Me Rikun? Po. Ku është Riku? Te lavanderia që i shishen në tje. Tharë se ishe të folë me vetën. Ne, andej tutje në 38-40 vjeç që andej mund të dyshoj që të flas me vetën. Seriozisht. A, atëherë fillo? Po ja, po të shikoj ty unë. Do të më shku më kontrollu nga të. Plako shijoje këtë ditë se ke ditëlindjen e çunit për kokë time. E the dhe vetë. A se të thashë dhe? Mos la mua rehat. Mua sikur s'jam sot këtu fare. Shijoje, dil atje me një cep, mendo. Po ça t'i bëj që je? Ti sikur do ishte jashtë, duke drekuar. Ça t'i bëj që je? Mos na bëj kath, kath. Kath, kath mua ti. Ku je ti me nuk e? O, do dilni juve? Haj, hajde dilni. Hajde dilni. Haj. Haj. Mec, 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 mec. Haj, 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 haj. Dilni, aty... U të këshunë. E rrofsh. Ha. Të nxjerr shoku edhe ty, ja. Kënaqu edhe ti, se edhe ti ke drejtat e tua. Hajde. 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 Zhgrru atje te pluri. Hajde, re, hajde, mos ke frikë, o gjytyrëm, mos ke frikë. Hajde, grryu këtu tash. Los këtu tash, ha. Hm. Los aty. Bravo. Oh, los, los. Ku e le furkun? Hajde ti shpejt, hajde shpejt. Hajde shpejt, shoku. Hajde shpejt. Ai... Nuk bën këtë bë Riku. Ja ke marrë punën Riku. Vedi. Shkot me lut, me bëjë me Po është kur dhe më shkuton, po. Ti janë deli i keni për me lut. Asnjë njeri vetëm. Të stalla. Të stalla. Asnjë njeri vetëm. Vetëm veterinerin që ka punë që kena në mëna. Po. Njëshi, i ty djeg vedin. S'ka gjë, vetëm për, për këto të digje, më kupton. Ra tre herë gongu, nuk u çua njeri. Po mirë, ne po flasim për Edhe gongu, edhe unë thash, edhe gongu kur të bien. Po çfarë ti bëj unë? Ja, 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 ka. Në sot ishim gjithë kështu apo. Po pra ishit për kokë time se ishit lodhur, unë kish unë fjeta një 3 orë, që është e vërteta. A kupton? Dhe ishit gjithë në gjumë, dhe desha me, me ju lujt, për zotin. Desha me fillu dhe këtë living. Jepi të drejtë, justifiko vetin si duhet, po nuk është. Po jo, s'ka problem. Po nuk është ashtu pra. Nuk është ashtu. Ti ke shkuptu gjëra që shpjellim. Kjo është një rregull. Shkojmë dy punë, dy punë vogla, dy minuta. Po është një punë që bëhet në grup. Dhe me bë individin ti, ata s'kam të më marrë vesh me njerëzit, jo me bën kokë tane. Jo, sot se ishit lodhur. Po ja, po duhet me fol. Me diken. E me të nënë dikush urdhën. Me bë ti, jo me bë ti në kokë tane. Kokë tane nuk lejohet me shku atje, se ti... Ku ja kam hangër Eriku, por zote, e, pa shani zot nuk di ku ja turnua. Seriozisht? Krej? Vish të troja kanë lënë, po këto tjerë që au kanë tem të kanë hangër. Që? Allah, Allah. Pa shani zot me, me, me bo me ty, be mos me qitë kur buk, mos me shti durt në buk, sa t'jam këto, ha? Laskuca. Ta hongër bukën e goje, sa ke hongër hisën tonë, po mërsh, mosho, kloshar. Sa vame, pyta, bulfa. Zoti ma. E ujë. Ylli do mësoj është çun për s'mari, pavarësisht se ku t'ja fut, ose s'ja fut, po s'di ça të bëj tash. Po, po. Nga të, nga të orientohet. Tashi duhet të krijoj gjëra të reja, ne jemi nominim, mase mund nga tikim për të pestë për herë, me qi do ngelet e vetëm. Që ta po fjasi ti ti që je nominim, këtë pas në arru. Ha? Këtë pas në arru që Ja je pra, nominim. sa, sa, sa more vesh jemi Për që ata nominim, ko ke... hop, i braktise Jo, për shokët. që ata ko ke viktimi... I braktise Jo viktimizu, po shokët. aktivizu ti. I braktise shokët sa po i pe në nominim. Okej, Hop, po ta bëj halal drove. për prom, jo, po ta bëj halal se se pas na ditë që je nominim, këtë pas na arru. Po ta bëj halal se je aktivizu shkak për nominimit. Shiko, ti që Më fal. atë që të thush, Më fal. unë jam i shokuar sot, Më mos fal. më luj sot, se jo me leje. Më fal, po të kërkoj falje për mbrom. Plotësisht ki drejt që je aktivizu. Na e kupta. Unë aktivizu, unë jam, e, unë ylli jam referencë. Para se të ndodhi i gjo, fillo nga, thonë, ku e ke shpin për shembull, afër Erandit. A, okej, dakor. E kupto, kjo quhet referencë. Erand të respektoj E shumë. bone këte si Erandit. Të respektoj, Jo, jo, të- jo, jo, plako. të nuk- nuk është respektoj respekt, dhe nuk të është vlerësoj. Jo, nuk është respekt. Basta. Ylli se ul nivelin e muhabetit. Isha shumë të keq. fol me të. Jo, plako, Po, nuk është respekt, Okej, kështu që okej, lema mu. Unë i Na, marr na. përgjegjësi. S'është respekt fare. Lema plako, kjo përgjegjësinë e është marr unë disrespekt ajo basta. që boti. No. Basta, mos No, no, jo, unë e marr jo, përgjegjësinë. jo. Mos ja jep zor, ti unë e marr përgjegjësinë, përgjegjësinë. zor Po. do jap sa du kaq. unë kur du. Pse unë, ky që s'ka shpeni lidhje. muhabetin, muhabetin Jo, tjetër plako, basta? se je duke disrespektuar. Le bre basta, e di unë a e bëj Jo, mo, disrespekt ajo. Le mor basta. basta. muhabeti që kena bën fillim të Basta nuk jam unë toksicitetit, në duel, Andrea me pas nevojë No, për no, ndimin no, no, tonë, no, apo no, dhe jo, për jo, jo. mendimin tonë. plako. Jo, jo. Unë ato që e thëm i rrim brapa. Jo, jo, jo. Po ti jo, jo. Kalove të ai, të ai muhabeti që të kom bo që javën e dytë. Cili muhabet, hajde kujdes thuje. Kur shpërthe se kalon toksicitet. tash Unë ke nuk kom kaluar. shpërthy, a je të kuptu Yes. që të problemi. Jo, jo, e ke... o, Nuk kom Yllo. shpërthy, basta. O, Yllo, problemi që i kena njoft gjithë u burr këtu tash, a kuptoj Po, dhe e dim basta. kur e kam për vëmendje, kur e kam për, a kuptoj? Po, tani, normal, nuk- unë ta basta, thash, normal. o, Këtu në jemi ardhë, kalendar basta. Je më vonë, o burr. A? Në kalendar je më vonë për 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 ndimes në debat, ma Po beso. jo, basta, Si e nga, tani? nëse jam me vonesë, le, e, le ma mu. Mua më penalizojnë njëra, se harrom njërën një mbrapa aty. Aty për aty e kupton, veç se tu të lëviz të shkalla. Sa vazhdu ty pastaj nuk u fik. Jo, jo, e pashe, kisha në dorë, vetëm sa rrisha do, du detyrova me zbrit. Ja, ma ne kena ba mirë. mirë. Unë njerë, mram, ë, do të me përgëzu tringun që më ka marrë në punë 67 vjeç. I siguru. Ja, vendi i parë, vendi i dytë, unë Ja, për në punë si marrin 67 vjeç, Unë e ata dalin Linara, pension aty dhe ju 60. jemi. Vendi i parë, vendi i dytë, se ti kush ti jetë. 65 dalin pension, ato punëtorët e tringut. 67, Them se kam rrajt për një. vendi, dy vendet e fundit është Rico Erandi dhe Big Basta, Big Mama. Për që hatë keni jo? Hë? Që hatë keni? Ose jo, Asnjë hall për zotin. po diskutojmë unë. Ku ka të shpejtësia atë? Po shkoj ata. Normal që një djalë 24 vjeç ka më shpejtësi se unë. E vëni? Unë është me rregullu linjë, me shku linjë. Prandaj nuk morën të moçëm në punë sepse janë pak më më pak të shkathë se sa të rritë. Çfarë të bëj fitu ty? Fitova unë që jam i ri e që me mu? Who cares? A ja bëna unë. Bile. Më mirë me e bo, se me ngu ngu dhe me harru po e bo. Me mu këtu dhe jenë punë. E din? Logjika pra e internetit është se me kenë sa më shpejt. Mu rregullu sa më shpejt. Ka dal, ka dal se po vrash, ka dal mos merr në thu, ej. Qyre tokën. Mos qyr për pjetë se orzove. Kqyr në tokë. Ti me bo fyll ti Ylli? Ha? A di me bo fyll? Jo, veç kom ni kështu, e, më kanë kallzu që është bëhet, po s'e kom provu asnjëherë. Kjo është për shembull një... A gjete fylla? Oh, ja, shih, ka i brim. A i ka birat? Ka një brim kështu, po po t'i bësh... Po duhet kallami më. Po nuk mundesh se është kallami i blloku mrena, duhet të më Jo, është i bosh, ja. E pas ka provu dikush me bo. Ja. A më herë? Po. Po jo, më si. Ja, po, ma se, ja. Po, më. Yes, jo, jo, ku me di që sho bo. Thanks. Po këtu du të më shliru kjo. Mund të bëhet, mund të bëhet, mm. po puna është që nuk dim kush t'i bjeri. A? Dim kush t'i bjeri, them. E, po tash, si dihet. Një, do, do, do. Re minor. Sol. Fermer, ju keni realizuar sfidën e Tring dhe Agaj ka vendosur t'ju njohë me rezultatin sipas dysheve tuaja, duke nisur nga fituesit deri tek humbësit. Ylli dhe Anduel, Elinara dhe Andrea, Ester Nena, Big Basta Big Mama, Frederik dhe Erand. Për fituesit e sfidës Tring, Ylli dhe Anduel do të keni një komunikim të dytë nga Agai. Për humbësit e sfidës Tring, Frederik dhe Erand, duhet të përgatiteni për të realizuar një rap battle, të cilin do ta performoni mbrëmjen e nesërme. Kujdes! Kujdes! Ky rap battle me tematikë fermën dhe fermerët nuk duhet të jetë më i gjatë se 10 vargje. Ja. Tashi kjo është me fitu Frederiku, s'ka lidhje. Jo me lage fito tjellë, që ke? Fitoj unë, pa, pra ne është në... Paranoiak Pra ne është në, në gjinin e atit që në Shkodra. Po pse më gjinin e... Tirana ka bejtë, vlla, Po ky qa, qa ky? Shkodran është ky? Si s'ka? Mu, më menoj që kësi se Ferdaja. Po. Futu pak në atë, po, në atë mentalitet. Për aty, se unë s'e di qa do më thotë ai, që t'ja fus kot më kot. A kupton se problemi me mu si aktor është që unë nigjoj shumë mirë qa thotë. Ai dhe... Ma ne, mu përgjigj duhet të vjego. Kjo është më be. Kurse unë të kryefermer nuk e dua më vlla se më më fik fare, nuk bëj dot asnjë gjë për Zotin. Jo, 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 është skandaloze. Për Zotin, është në qoftë se mendon sikur është kështu ku di unë si me benefit ose ku ta di unë fare. Jo benefit, po kështu si hiç, nuk Nuk e du. S'ka lidhje, thjesht për eksperiencë, për punë. E provova tre herë, më në sa bënë. Prit, ta bëjna një stil kështu. Prit, përse ju... Hajde, zhak, pak, sillum. Prit, unë të kop në ashtu, prit. Jo, ashtu të jo, qëtu. Mi di se Uqu, uqu. Me, ku merren. Unë të dreja që syet. I surrender. I surrender. surrender. I wanna know you more. I wanna know you more. Kush me hi dhe me dashuri Ka metje për ty Ka metje për ty Agai ka përzgjedhur 20 prej epiteteve që keni përdorur më së shumti dhe i vendos sot në tavolinë. Wow. Duke zgjedhur një nga letrat, do të lexoni epitetin e shkruar dhe do t'ja adresoni fermerit që mendoni se i përshtatet, duke e shoqëruar me arsyetimet tuaja. I pavlerë këtu është Andrea. Okej, pse mendon? Se i bën do sene kështu m'ja hu vlerat dikujna po mi marr vlerat për veti, më ju bazë në bazë që saj. Të po se po, po, shef. Pse jam i pavlerë kur unë nuk tregoj vlerat? Thash ti don vlerat e tjerëve kështu mi meritu për Po veti. kush ti humbi ty vlerat? Ti humbe Në vlerat. muhabetin që Përderisa kemi thu bërë është bashkë. ideja jeme, Në ato që e ke muhabetin bo që kemi ti, bërë bashkë, edhe unë të përderisa thash- vjen edhe te pitja thu pite nuk e ke bo ti, po e ke bo me senet e mia. Atëherë je shumë e që vogël, i cek ke vetë me 29 jeti, vjeç, je 2.9 vjeç. Unë s'deshta m'ja dhon kërkuj Kaq. këtë epitet. Pika e Po jo, parë, po nuk e di duket- pse duket prek që thjesht jo, nuk po, preken fare, pasi por ti po duket- pse si xhek dhe mos Po, thash që ti. atëherë, për sa Vala. i përket asaj që unë ta bërë atje, unë ta bëra thjesht për gacmuar. Po, se me në- e krejt di, e e ki di, gacmuar, po, e shumë di, bukur. na. Tani, nëse është një pavlerësim ai ose jam i pavlerë se unë gacmoj. Absolut. Kjo fjalë i takon Nenës. Me Çka është fjala servil? Fjala servil është ajo që ti ke bërë kur erdhe me Big Çka do me Mamën. thonë? Ajo që ti ke bërë që Po kur çka erdhe do me me thonë? Pra. Konceptin e saj po du me di. Atëherë, kur Se po unë të me them mamën ku bo shumë sene prej si Sa po erdhe i ndëjte afër, si e si për të hyrë në muhabet, u lëpive, u shi shërbeje, e gjitha me radhë, deri Unë e sa, lëpiva? deri sa gjithë momentin dhe e goditën momentin më të Unë e papërshtatshëm. godita? Atë ku më godit në Sepse ti me Big Mamën ke gjetur të ka, të ka, për të mbaroj. Po, hajde. Okej. Ty Big Mama të shërbeu vetëm sa të hyjë në lojë Po. dhe ti me Big Mamën je kapur kundrejt një gjëje shumë të pavlerë e cila që ndoshta në ë, se ka pasur mendin kur ti ke dhënë sipas arsyetimit tënd që kur dhe historinë e jetës dhe doli duke qarë dhe Big Mama nuk erdhi, pse nuk erdhi ty të thoshte ça ke nena, ti u kapen pas gjithë kësaj gjëje ku mund ta sqaroje tek punë me atë, se mund të ketë qenë se edhe ajo ka kaluar një situatë këtu ja e, psikologjike, E si di se të këto janë gjithë konë, me me to jam konë, Bravo, kur po kur e keq. di, Po. nuk duhet të jepje zë kësaj Po. gjëje, po duhet ta sqaroje. Pse s'duhet të jepja zë Pra, kësaj gjëje? pra, pra, thjesht ti gjete një lloj vegëze të vogël për të për të krijuar një lloj polemike e, e cila që do të kërkoje, kërkove të merrte një lloj diskutimi, të dilje aty ku doje ti, për shembull. Por që për këtë pjesë them që ti thjesht me Big Mamën ke ndëjtur, thjesht se të ka interesuar sa ty është në lojë. Po. I ke bërë fresk. Më fal, Big e, Mama. lojën që e kum bo une, a e kum bo kundrejt Big Mamës, a e kum bo kundrejt tjetër kujna? Kaq kam. A? Kaq kam. A e- Ata të po ngelet ta tash sqarosh me dikush atë. me kallzu, a e kum bo Jo, jo, kundrejt Big unë thash Mamës? për çfarë mendoj, për çfarë A kum- mendoj. A e kum pasu në lojën për me i lojë me Big Mamën, a me dikan tjetër, se s'jam të të kuptu Unë të thash të shpjegova fjalën tjera, të Po. fol me Big Mamën. Hakmarrës, mendoj që është Ku ka hakmarrës tu? Mendoj që është Big Basta. Pse? Se ke marrë hak në disa situata të ndryshme. Po me të drejtë, ama. Po. Me, tashi me drejtë, me drejtë apo pa drejtë e di ti, po unë mendoj që kështu. I papastër. Pra duke marrë parasysh që ne me thonë drejtën për ish vërtet të gjithëve, të gjithë jemi të pastër dhe të gjithë mundohemi le të themi me e treguat me gjëra të vogla. Ëm por ku di unë kuj mund të unë s'kam përdorur ndonjëherë këtë term për asnjë. Nuk e di se kush mund të jetë pak sa më i papastër, por më ka pa përshtypje le të themi Big Basta. A jo, se thjesht do thoshe, po Big Basta u shfrytëzua. E tani ty duhet Po një leje më ta thotë se u bë u pa. Një person tjetër. Du më lidh me, a nuk mund ta them Big Basta. Po një pra shfrytëzohet, pastaj te raundi tjetër fillon prapë nga fillimi. As Andreas mund ta them. Po Andueli. Unë vetë. Mendoj që jam i papastër, sepse nuk i nuk çohem. E bëj për se e le gotën këtu. Nuk mund të bësh vetes, këtë që ke në dorë. Jo. I papastër Ylli, pra. Okej, pse? Në rregull. Po mendoj që është i papastër nga që është edhe i gjatë. Do po me ula. Po. Dhe sa shkruaj. Konfliktuar. Mos harro që kush ishte Ismail? Nena, unë edhe Kjo e di. Janë dy persona që ja kisha citu, po të e pa që janë ndjek ata persona. I përket edhe Anduelit, mendoj. Sepse Konfliktual. Po. Se mendoj në disa raste, për shembull është ai personi që ka qejf me bo konflikte. Jo shumë mëdhaja, jo shumë mëdhaja. Mendoj që don gjithmonë me bo konflikt me një person që e ka, qoftë ta ka drejt apo nuk ka drejt. Po, kupton që do konflikt apo? Po. Që se kupton vetë fjala konflikt. Ku bën me kuptu çka do me thënë konflikti. Mendimit Big Mamës. Okej, mirë, shumë mirë që mendon. Vazhdo Aron. Atëherë kokë bosh në këtë mes, unë mendoj që jam. Nuk lejohet pas Nuk lejohet vetja. S'bën vetë. Unë Shi, po pse mos lejohet vetja? Po ashtu e thot Agaj. Se unë thash. Tashi Elinara është kokë bosh. Se nuk ka, e ka kokën bosh për... Të të them rrofsh, po edhe Jo. pse ma the? Po, po të them, e para ta them arsyeja kryesore është se nuk e maj dot vetë dhe kjo i takon dikujt tjetër për mendimin tim që është i zënë. Po, sepse ti vete me të preferuar. E dyta, Vetëm Ngeci Karkaleci thuaj. Ngeci Karkaleci, vetja mua s'ma pranon. Priti, një sekond. Dhe e treta është që Futja shoh. Po mirë. Po s'ja futëm njëri tjetrit ku do ja fusim? Okej, nëse tani do ishin gjithë lirë, kush do ishte për ty kokëboshi? Për mua? Po. Kokëboshi, po pse ma bën mua? Pse s'ja bën dhe Po unë e thash për shembull. E tha pra dhe ajo, se nga që Po, s'kishte unë e thash më. mendoj kush. Unë e thash. Unë mendoj që do ishte Ylli. Okej, pse? Faleminderit. Pse? Sepse më duhet shumë kohë që të shpjegoj për një gjë që është, domethënë nuk e kam me të keq, detyrimisht ti gjithmonë e kthen për keq. Dhe e kam shumë të vështirë që të të shpjegoj ty një gjë shumë të thjeshtë, me shumë dashuri, me shumë respekt, duke të vlerësu, domethënë vlerësimin e merr gjithmonë për gjë tjetër. Me mytë fitë ka veti. Provokues? Po. Okej. Po janë disa veta ku tash provokues, tash këto a krau andej, u dogj. Ky krau këtej. S'më vjen më të flas asnjë gjë. Jo. Loja u prishta. Po, tashi, Edhe Big Mama. Të marrë na edhe Big Mama. Ke Randin dhe Big Mama. Nuk ka lidhje. Edhe provokuese, më ka provokuar një dy rastin që në fillim jo, kush e la trikon këtu, jo, kështu, jo, ashtu. Për loj, provokuese loj, se njof në jetë si është. Kurse provokimet unë që i kam pasur në loj janë personat që janë djegur. Okej, kush për shembull? Që më ka provokuar Andueli, më ka provokuar Andrea, Ylli është pak provokues. Po s'është gjë keqe për E, provokues në loj, unë nuk i njoh ata në jetë edhe nuk. Kurrë nuk folim për jetë. Provokues në loj ka qenë, ka shi meje, Se nuk dulëm në jashtë. I e poshtë. Allah për Erandi do të më thonë. Do të më thonë për Erandi, normal, po të ishte edhe e poshtër, do kisha thonë Erandi. Sepse nuk fitoi një lojë me mua. Nuk fitoi një lojë me mua. Të dy bashkë 120 vjeç, edhe pse pleq nuk dolëm keq. Okej. Moshe jonë, sfidën e mbylli, sa dy herë e kohës Anduel e Ylli, bashkë moshe tyne 48, na dim se rëndësia është cilësia, jo shpejtësia. Mos harroj kur rinia, kur urojmë ju ardhtë e mbarë pleqnia. Aty në fjalë. Shansi madh me rini vipa, herë ma hype, herë ta hypa. Rreh me vargje e me rrim, ku kunon me qërrypa gëllim. Pse jo? Që kemi elegant? It's go, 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 go. Tick, tick, boom.